Në shikim të parë nuk i ngjan ndonjë çifti kosovar, por bashkëshortët osmani, që çdo ditë frekuentojnë sheshin e qytetit, vijnë nga fshati malor Jezercit. Pas punës shumë vjeçare që e bën në Gjermani, çifti osmani jetën pas pensionit vendosi që ta kalojë në vendlindje. Thonë se asgjë nuk i përmbush më shumë se sa ajri i vendit të vet, ndërsa kthimi në atë dhe është një zëvendësim i viteve që i kaluan në Mërgat. Këtu jam li e më rritu në Vendlindje. Në Kosovën e du qësh është. Tërmanë e hynë. Pa mira keq, Kosovën e du qësh është. E shko ku kësonë, atë një nasë muna mu hjekë. E la Kosovë, e Kosovës nuk hjekë në ku. Me gjitha të, nëse nuk e kishe pas pensionin e Gjermanisa, i shko anë zërë me jetu të? Që dhe gjë këtu... Si ka kushet si te? Këtu, unë sa muj me po. Ta kanë që me po shumë për njëherë, me po super në modhe. E që ashtu, unë më konë qëtu në Kosovë, me pos një shpi ketë, veç një sovë me pas pos, kur jash nuk kisha shku. Unë kisha punu për 5 ore, për sa të më kisha dhonë e njëri, unë kisha punu, nuk kisha hek për vendinë. Dhe më zinë moshën të anë, nuk unë që punu? E po, unë kisha punu, thash, se njëri që punën ko, shtetet e jashtme, veç aj që okuna e disë që shështë jetisa. Atje porja nuk fituhet, që je mire, heshme, ja je i heshme të mi, aty pore s'ka, aty pore veç me fuqi. Dite me punu, punove kisë, s'punove s'ki. Bashkëshortët Sulejmani dhe Hasibja thonë se shoqërisë së këtushme i duhet një ndryshim rënjësor, thonë se jetesa në bashkësi familjare është një sistem anti-evropian. Dy djemë të ki, dy djemë të anë atë jemë që mani. Njoni një korë një dashnjore gjermonë, këj bugle ata jemë të majë, për mi 40 vjetë, 45, ashtu. Qërë të gjësë si dashë, unë në kemë qëhë me jetu vetë, qështë kemë në qëhë. Leve së në pëngë kërkush, edhe na se pëngëjmë kërkanë familje. Unë kam kontakt mardhoni me djelën me krejtë, e mos kam qëfë se cilë mërnu në qifin që ko. Së kur në atikë. Na jena gjithmonë të lirë, gjithmonë jemi të lirë. Indimoni një një tjetë, gjithmonë, ja, s'kemi për kërkan. Deri sot ju. Ja, deri sot ju. Deri sot ju. E se dash. Kush e bën ushqimin në shtëpi? Na, ushqimin, zakonisht e gruja e bën ushqimin, shuqë. Po ma shumë të na ko vjetë që nuk zina në shtëpi, mos përgadit. Po të një parin qëtë, da? Hom në qytet njerë, hom drekë, mas ditë pak mbron me dishka shumë një ushqim pak letë dhe mo heqë. Mo heqë. Që ashtë në Kosovën e du që shumë, mo populli, diqysh, musën bilqen këta që shërnur. Neve në Kosovë, si mas menimi temë, bashkimi familjor, që rënujmë bashk familje, që e ma shumë të neve nga ka damtu edhe nga tamton edhe sot e matutje. A ju mjafton një tjetëri juve, të në ditën rëni bashk? Gëtë, gëtë, vezëti kërë nga damë, se nga zdojmë i kur. Përveç dashurisë më adhe që kanë da njëri tjetërit, bashkëshortët Osmani, thonë se e kanë edhe një dashurit të pareshtur ndaj ambientit. Këtë qefti moshës, rrëth 7 vjetë, është aktivist për një mjedis të pastër.